Do duhet të pyes me njëherë si është parë nga ana juaj si deputete, personalisht, por dhe si kryetare Komisionit për punë të jashtë me diasporës, a i plane me 7 pika i Vučić dhe më pas veprimet e qeverisë të ndërmara në zbatim të ati plani? Po besoj që për ne nuk ka qenë diçka e re, sepse në fakt vazhdimisht jemi përballur me veprime të tilla të Vučićit dhe në anën tjetër gatishmëria e ekzekutivit atje, cila do qoftë përbërja e tyre, të gatshëm që të përmbahen asti plani ose të fillojnë qysh me njëherë zbatimin e ti. Për mua është shumë e rëndësishme ta shqetutje se si do t'i qaset bashkimi evropian këti loj veprimi të Vučićit, sepse mendoj që ka ardhur koha që bashkimi evropian të mos toleroj veprimet të tila, aqë më tepër kur po flasim për dy vendet të cilat janë të përfshira në një proces dialogu me synimin për shkuar drejt normalizimit të raporteve në mes të dyja këtyre vendeve. Këto lloj veprimesh që Vučić i ka bërë dje nuk ndimojnë në normalizim, e aq më tepër në rikthim në dialog. Përkundrazi, këto veprime shkaktojnë dhe më shumë tension, dhe në anën tjetër, nëse nuk kemi qëndrime të sakta dhe të prera nga ana e Bashkimit Evropian, atëherë shkaktojnë dhe mos siguri në atë se çfarë po ndodh tash etutje me procesin e dialogut dhe se si do duhet të veprojmë, sepse në fakt këto lloj deklaratash nuk është si janë dhënë vetëm kot, por sigurisht nga një shtet që ka organizuar tashmë një sulm terrorist në Kosovë, mund pritet që të veprojnë tutje dhe ta përmbushin atë në plotni. Prandaj mendoj që më shumë se sa si e kemi parë ne, duhet veproj bashkimi evropian, sepse për ne si Kosovë nuk është diçka e re, ne vazhdimisht jemi përballë me situata të tilla, në vazhdimsi kemi deklaruar për rrezikun cilin po e shkakton Serbia dhe për rrezikun potencial cilin Serbia mund ta shkaktojë në të ardhmen dhe jo tjetër rrezik vetëm për Kosovën, por potencialisht rritet ky rrezik është shumë mundësia e madhe, sepse një rrezik i mundshëm në Kosovë do të thotë një destabilizim të situatës në krejt Balkanin. Patjetër, kjo nuk diskutohet, që janë të lidhura gjërat, dhe këtu jam totalisht dakord me ju që një gjë që mund ndodhi mes Kosovës dhe Serbisë i shtrin efektin kudo në Ballkan. Por zonja Kryezi Huseni, duke u ndalur tek ato pikat e Vučić, sa shanse ka të zbatohet ndonjëra prej tyre? Pra, bërja zgjedhjeve, rikthimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve, flas gjithmonë në aspektin ligjor, po ju pyes ligjërisht. Ka ndonjë nga ato pika që edhe mund të zbatohet dhe mund gjetën mbështetjen e partnerëve tanë ndërkombëtar? Shiko tash, qytetarët serb që jetojnë Republikën e Kosovës kanë qenë të integruar në institucionet tona publike dhe ata kanë përfaqësuar në për institucionet ndryshme publike. Me urdhër të Vučićit kanë dhënë dorëheqje, pra janë detyruar të dorëhiqen nga këto pozicione. Ndërkohë që tash po e shohim që ai po kërkon që ta të rikthehen dhe në anën tjetër po kërkon që të bëhen zgjedhjet. Ju e dini që për herë të parë në Kosovë, prej pas luftës së tutje, nuk janë mbajtur zgjedhjet gjatë kohës kur vendi po qeveriset nga qeveria Kurti. Njëjtën kohë nuk kemi lejuar të bëhet as referendumi i Serbisë brenda territorit të Kosovës, sepse sigurisht që kjo është një gjë që nuk mund të tolerohet. Nuk mund të organizojmë ne zgjedhje të Serbisë dhe thjesht ta marrim si diçka të mirështin, nëse kjo kërkohet nga Vučići, sepse nuk mund të organizohen zgjedhje të tilla brenda territorit të Republikës Kosovës. Pra, sigurisht, në qoftë se kanë baza ligjore, këta qytetarë do të kenë mundësinë të votojnë si diaspor nëpërmjet procedurave të rregulluara për persona që llogariten diaspor, por ama nuk mund të ketë zgjedhje normale të Serbisë brenda territorit të Republikës Kosovës, sepse kjo pastaj nuk është më normale. Prandaj besoj që sa i përket çështjes së zgjedhjeve, ne kemi qenë mjaftueshëm të qartë dhe të prerë. Po zgjedhje për katër kryetarët e komunave? Pa marë parasysh, do me thonë, edhe të kryetarët e komunave ne kemi ofruar të gjithë infrastrukturën nevojshme, ndërkohë që kemi parë që pjesëmarrja e tyre ka qenë e dobët për të mos dhënë fare, sepse kështu kanë qenë urdhrat e Vučićit. Prandaj besoj që nuk mund të ketë zgjedhje të mirëfillta në momentin kur ka një ndikim të tillë, një presion, një shantazh të tillë nga ana e Vučićit. Zgjedhjet mirëfillta mund të ketë vetëm atëherë kur qytetarët serb do të jenë të lirë të vendosin nëse duan apo jo të garojnë propozitat caktuara, qoftë
kryetar komuna, shoft pjestar të asambleve komunale, por ama ne nuk mund të organizojmë zgjedhje për ti shtyr për para njerëzit e për zgjedhur të vuqicit për të destabilizuar situatën politike në Republikën e Kosovës. Për ndryshe, zgjedhjet në komunat veriore do të organizohen atëherë kur është e koha e përshtatshme dhe koha e dur për të bërë pasi të kalojnë afatet e përcaktuara, ndërkohë që sigurisht si institucionet Kosovës do të angazhohen qoftë KQZ-ja, qoftë institucionet e tjera për të ofruar gjithë infrastrukturën e nevojshme, por ama çfarë do lloj zgjedhje që ndodhin në Kosovë, ato do të organizohen nën ligjet e Kosovës që janë fuqi dhe asnjëherë nën urdhrat e vuqicit apo kujdo qoftë tjetër nga Serbia. Zonja Kryeziu Huseni, duke parë situatën, a keni frikë ose frikë është fjalë e madhe, po e drueni që përballë situatës ku Kosova është sankcionuar, marrëdhëniet me partnerët hera herës acerohen, hera herës qetësohen, të ketë një efekt gjithë kjo situatë që ndonjë nga pikat e Vučić të gjejnë mbështetje ndër ndërkombëtarëve. Nuk do doja të besoja që një gjë e tillë mund të ndodhë. Por ama do doja edhe të njëjtën kohë mos ta shija kaq të heshtur Bashkimin Evropian karshi këtyre pikave ose karshi këtij plani. Jo, Peter Stano reagoi pak më parë, kështu që jemi okay, besoj. Me një reagim nga Stano apo do duhet edhe reagim? Mendoj që nuk është i mjaftueshëm një reagim nga Stano, mendoj që këto shtetet e Bashkimit Evropian duhet të reagojnë, sepse mos harojmë që nuk po cënohet vetëm siguria e Kosovës, por çfarë do lloj destabilizimi në Kosovë cënon rëndë dhe sigurinë e Bashkimit Evropian. Aq më tepër kur po flasim për vende të Ballkanit Perëndimor që synojnë të bëhen pjesë e PE-s, dhe unë besoj që këtu kjo është shqetësuese jo vetëm për Stanon, por është shqetësuese edhe për përfaqësues të tjerë të vendeve të Bashkimit Evropian dhe për vendet e mëdha, pra siç është Franca, Gjermania e kështu me radhë. Prandaj pres që të ketë reagim me më të ashpra dhe pres që të ketë le të themi qasje ndryshe nga Bashkimi Evropian, sepse në kundërtën nëse vazhdon ky lloj trajtimi ose ledhatimi, nëse mund ta themi BE-s karshi Serbis, atëherë ata kanë hartuar planin, do ta implementojnë atë dhe sigurisht do të angazhohen fuqishëm që ta implementojnë në përpikmëri pse jo të nxjerrin dhe planet tjera pasaj. BE-ja duhet thjesht jetë qartë në atë se çfarë kërkon prej dy shteteve që tashmë janë në dialog, ndërkohë që në anën tjetër nuk e kemi shumë të qartë nëse Serbia vazhdon të jetë ose jo pjesë e dialogut, por megjithatë besoj që duhet të jenë më të ashpër dhe të reagojnë më fuqishëm sa i përket kësaj çështje. Në kundërtën, do t'ua nuk po dua të them ndihmojnë, por do ta favorizojnë në Serbi në veprimet që ata po planifikojnë të ndërmarrin. Zonja Kryeziu, pse ne kam një pyetje të fundit. Çfarë duhet bëj qeveria e Kosovës, institucionet e Kosovës përballë këti plani të Vučić? Ju tha që padyshim duhet të reagojë Bashkimi Evropian, por edhe Kosova duhet të bëjë punën e saj. Cilat janë hapat që duhet ndërmarrë? Unë mendoj që Kosova ka bërë punën e saj, qysh prej kur është futur në procesin e dialogut dhe po flasë për gjatë kësaj periude të qeverisjes së kryeministrit Kurti. Ne jemi angazhuar fuqishëm që të ecim për para, ndërkohë që kemi pranuar planin franko-gjerman dhe po ashtu kemi pranuar marveshjen bazike dhe planin e veprimi që po ashtu derivan nga procesi dialogut. Kemi qenë të gatshëm që t'i përmbahemi në plotni dhe të zbatojmë se cilën do pikë që është pjesë e kësaj marrëveshje bazike, natyrisht me dialog dhe me komunikim në mes të dyja palëve, ndërkohë që në anën tjetër ka munguar një gatishmëri e tillë prej Serbisë, cila në vazhdimsi qoftë nuk e ka pranuar fare marrëveshjen bazike, qoftë e ka shkelur atë përgjatë gjithë kohës prej kur është arritur në orë në fillim. Por unë mendoj që qeveria e Kosovës nuk duhet personalisht të merret me çështjen e këtij plani, sepse ne kemi institucionet tona përgjegjëse që merren qoftë me ofrimin e rendit të sigurisë dhe qoftë edhe me planet e tjera që përfshihen në kuadër të dialogut, dhe besoj që këtë kemi bërë në vazhdimsi. Jemi shumë vigjilent karshi deklaratave të tilla ose vendimeve të tilla që merren nga institucionet e Serbisë, por megjithatë jemi edhe shumë të qartë në kërkesat që ne kemi dhe në prioritetet që ne kemi pasur përgjatë gjithë kohës sa kemi qenë në proces të dialogut, dhe çfarë do lloj tendence është për të nxjerr dialogun nga ajo për çfarë edhe është krijuar dhe për dalë në diçka krejt tjetër, është e dëmshme dhe rrjedhimisht nuk kemi pro
një veprimi të tillë, sepse nëse është ideja të dialogohet, atëherë le të dialogohet në bazë të marrëveshjes bazike dhe të mos bazohemi në planet e tjera cilat mund të jenë të dëmshme për të dyja palet të përvet Bashkimin Evropian në përgjithësi. Prandaj unë mendoj që ekipi negociator këto në bashkëpunim me zyren e kryeministrit, sigurisht që e kanë planin e tyre se si qasen këtyre lloj veprimesh dhe veprimeve dhe këtyre lloj deklaratave, por megjithatë besoj që ne kemi qenë mjaftueshëm të qartë sa i përket asaj se çfarë po kërkojmë dhe çfarë po synojmë, dhe se nuk kemi asnjëherë të gatshëm që të kontribuojmë në këtë lloj veprimesh duke reaguar në kuptimin e rritjes edhe të mtutjeshme të tensioneve që tashmë ekzistojnë. Prandaj besoj që do t'i qasemi, njëtë si kemi qasur deri më tani.